Mirë, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e gazetarin tonë Enifer Hati për atë mega operacion të zhvilluar nga policia e kryeqytetit kundër shpërndarjes drogës, për çfarë bëhet fjalë, më shumë detaje që ka arritur të mësoj nga ky aksion i policisë. Eni, përshëndetje. Atë cilat janë detajet, skema që operonin? Mega operacioni. Atëherë, mega operacioni i koduar harta nga policia e kryeqytetit, kryesisht i udhëhequr nga sektori kundër trafiqeve dhe narkotikëve, kishte disa muaj që ishte vënë në lëvizje policia e Tiranës me disa procedime të nisura pikërisht për shpërndarje të lëndëve narkotike në zonat të ndryshme të kryeqytetit, madje edhe pranë shkollave të mesme dhe atyre nëndvjeçare. Disa muaj hetime në udhëhequrjen e prokurorisë së Tiranës kanë çuar në arrestimin e 20 personave, ndërkohë që 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Mendimin e operatorit, Roland Simonidhi, do të bëjmë dhe një panoramin të skemës që ka ndërtuar policia e kryeqytetit me emrat e personave dhe inicialet e tyre konkret, por edhe me zonat ku ata kanë vepruar, ku bie në sy pothuajse të gjitha zonat kryesore të kryeqytetit, duke nisur nga La Praka, nga stacioni i trenit, zona e farmacisë 10, zona Ali Demi, qyteti i studentit në Sauk, pranë bllokut gjithashtu, pranë rrugës së Kavajës, por dhe në Selit edhe në rrugën 21 Dhjetori, janë personat e identifikuar pra nga policia e Tiranës si personat të përfshirë në shpërndarje në lëndëve narkotike të ndryshme, duke nisur nga kanabisi, duke nisur nga kokaina, por edhe nga droga e vdekjes, siç njihet ndryshe heroina. Ajo çfarë bie në sy është se nën personat e vënë në akuzë nga policia e kryeqytetit janë edhe 3 femra, pra nga 24 persona të identifikuar në këtë skem, janë edhe 3 femra të cilat nuk dihet identiteti i tyre, por që mendohet që t'jenë përdorur pikërisht nga personat e përfshirë në këtë aktivitet kriminal për t'u kamufluar. Nga ana tjetër, drejtori i policisë së Tiranës, zoti Donin Voca, i tha se në disa raste nga hetimet proaktive ka rezultuar se këta persona përdorin edhe mjetet e transportit publik, pra autobuzët ose taksit, për të çuar porosit te klientët, dozat e drogës, dhe në këtë mënyrë i shmangeshin pra edhe kontrollit të autoriteteve apo postobloqeve të policisë. Nga ana tjetër, unë e kam pyetur zotin Voca i lidhur edhe me ngjarjen në rënd të pak ditëve më parë, konkretisht atë të 12 marsit në zonën e Don Boskos, atje ku breqëritë e Kalashnikovit i morën jetën Mimoza Pajës, një e pafajshme, teksa punonte në një lokal në pronësi të Fation Muratit, ndërkohë që u plagosën edhe 5 shtetas të tjerë nga breqëritë të armëve, përfshirë dhe një shtetas të mitur nga ciflat e xhamit dhe dëmet në këtë lokal. Zoti Vocaj ju përgjigj pyetjes së Euronews se për këtë ngjarje është ngritur një grup i posaçëm hetimor i cili prej ditës së parë po vijon të gërmoj apo të hetoj pikërisht lidhur me këtë ngjarje të rënd kriminale. Nga ana tjetër, zoti Vocaj na konfirmoi edhe faktin që policia e shtetit ka arritur të ketë disa emra konkret si të dyshuar të përfshirë në këtë ngjarje të rënd, por normalisht që nuk mund të ndahen me median dhe as me publikun, përsa kohë që është një çështje nën hetim, por një ngjarje shumë e rënd kriminale në kufijtë e një akti terrorist që tronditi kryeqytetin dhe mbar Shqipërinë. Pra, me sa duket kanë bërë progres të mirë në këtë kohë, përderisa kanë dhe emra të dyshuar. Megjithse autorët, të cilët janë identifikuar nga disa kamera sigurie nga ana e policisë, e cila ka ndërtuar dhe itinerarin, se si ata kanë bërritur në Tiranë dhe kanë dalë vetëm në 30 minuta pasi kryen atentatin në rrugën në zonën e Don Boskos, atje ku shënjestër atentatit sipas dyshimeve të policisë kanë qenë të afërm të Fation Muratit, një person i njohur këy për organet lizbatuese. Nga ana tjetër, policia, edhe pse autorët janë treguar të kujdesshëm, do të thoja, duke përdorur një automjet të vjetur, gjithashtu me targa të vjetura dhe madje edhe duke e djegur në një zonë rurale pranë fshatit Bubsh, policia ka arritur që të krijojë ato dyshimet itinerarit, por dhe personat të cilët mund të jenë të lidhur dhe mund të jenë të përfshirë qoftë edhe me pagesë në këtë ngjarje të rëndë kriminale, pikërisht për shkak të përplasjeve mes bandave, sepse zoti Voca i tha që policia ka informacione dhe në rrugë operative, por dhe informacione të siguruara nga organet e tjera lizbatuese se kush mund të fshihen pas këtij atentati të rënd. E kuptoj. Edhe një pyetje në sa i përket Fation Muratit, ka ndonjë informacion çfarë ku fshihet, çfarë ndodh me të, ndonjë mas për mos mbikëqyrjen e tij
i cili ka qenë në arrest shtëpi edhe në proces gjyqësor. Fatjon Murati në fund të këtij muaji fillimisht do të jetë një person i cili duhet të përballet me akuzën e ngritur nga prokuroria e kryeqytetit sa i takon armbajtjes pa leje, do të jenë konkluzionet përfundimtare të prokurorisë që do të zhvillohen në datën 29 mars. Nga ana tjetër, Fatjon Murati do të rëndojë edhe një akuzë tjetër tashmë, ajo e largimit të paraburgosurit apo të burgosurit nga vendi i vuajtjes së dënimit, për sa kohë që policia nuk e gjeti atë në banesë. Pasi Fatjon Murati ishte një shtetas në masën e sigurisë, arrest shtëpie lidhur pikërisht me një arsenal armësh të cilët u gjetën në një vilë në një zonë periferike të kryeqytetit, megjithëse Fatjon Murati ka mohuar akuzat dhe i arrestuari tjetër në këtë operacion Kristian Gjini ka marrë përsipër të gjitha armët, kryesisht fishek dhe silenciator që u gjetën. Megjithatë, prokuroria ka ngritur këtë akuzë ndaj Fatjon Muratit, por tashmë që ndaj tij rëndon edhe kjo akuzë, ndoshta mund kemi edhe një masë sigurie arrest në burg në mungesë, por nga ana tjetër, sipas informacioneve të policisë dhe verifikimeve, ka rezultuar që ai të jetë larguar nga territori shqiptar. Po, a nuk duhet mbikëqyrur apo nuk ka praktika të tilla për çfarë ndodh me njerëzit që janë në arrest të shtëpie? Thjesht është në vullnetin e tyre që të rrinë në shtëpi apo ka edhe mbikëqyrje? Në fakt, një person i cili është një mas sigurie arrest në shtëpi, pa tjetër që ka filtrat të cilat vërtetojnë se ai po e zbaton këtë mas, dhe policia e shtetit ka informuar mediat për dhe publikun që ka zbatuar procedura standarde lidhur me këtë rast, duke shkuar në mënyrë periodike në banesën e shtetasit Fatjon Murati për të verifikuar në rast se ai e zbatonte pikërisht masën e sigurisë të dhënë nga gjykata e Tiranës atë të arrestit në shtëpi, dhe ka rezultuar që Fatjon Murati kryesisht e ka respektuar këtë masë sigurie. Vetëm herën e fundit që policia kishte mbërritur në banesën e tij, ai nuk ka qenë në banesë, dhe më njëherë policia ka referuar materialet në prokurorinë e Tiranës, pasi është kjo prokurori e cila heton këtë rast, dhe për sa kohë është kjo prokurori që e ka marrë të pandehur shtetasin Fatjon Murati. Faleminderit.